Zoti Korenica, te është përmendu shumë edhe në debatet, edhe kur është diskutuar se po bëni bashkë si koalicion, është thënë se baza është në fe, në islam. Ja. Si përgjigje? Kush e ka dhënë? Mirë, është diskutuar, po e them dhe cila është përgjigja juaj? Kush diskutuar? Po jam, mbrëmë në këtë studio është thënë se parti... A i divit se përgjigje? Është perceptimi. Po, pra të unë pjë pës, perceptimin përvej për balë që ta pohoni dhe se ta mani. Jo, jo, po mdoj, diskursi është i gabum, sepse po atakohet një religion i caktum në vendin tonë. Ne kemi kolorit të bashkive të ndryshme fetare, cilë kërë egzistojnë mjaftu shumë mirë në vendin tonë. Pra, nëse dikush të të për ju... Nëse dalim, thëjmë, këta janë kështu, këta janë... është koalicion e islamist e ka gabim, po thoni. Fortja ka huqë. Po jo, jo. Për kjo është për atë, po duat tasër. Edhe cinizem, kjo është edhe racizem, kjo është edhe gjithë qka tjetër, edhe ofendim, edhe... Pse duat të thot ashtu? Po mirë, vetëm është edhe drejt në Kosovë, që dikush të thotë, unë kam bërë parti politike, angazhohem për... Jo, jo, atë kurore në islamit... Për një fetë cakuar ose tjetër, edhe ajo është demokratike. Kurore në islamit, në Kosovë e ka bashkësia islame. Kur të shesh mifti të bo parti politike, të një besoj që kuptuot. Na jemi praktikus, është diçka tjetër, a e ki personale, a është besimtar krishter, a është besimtar musliman, a besimtar protestant, është kritikisht e qështje. Vetëm, sharojeni me po ose jo, pra, ata që ju thonë, jeni islamiste, ja kanë husur, nuk jeni. Dhe pyetja juaj nuk është korekte, sot në këtë emision. Pse duhet të atakohet një religion adriatik, vetëm pse dikush, diku në një qoshet të caktum... Zoti Korenica, nëse nuk po e kuptoni, unë jam për të shtruar gjitha pyetjet për kuptuar nga ju, kur ju kam studiot të asëqarojmë situatën. Unë konsideroj që edhe niveli i përfarsimit tonë këtu tregon një pasqyr në kuptimin edhe të debatit. Unë konsideroj që duhet të mbajmë debatin në mënyrë pjekur. Është një koalicion me prirje islamiste. Nuk mund të marim një fjallë që të rukëtimin tonë që e kanë marë. Nuk ka rështimë. Për bashkës. Absolut. Akërës, iniciativës qytetare që ngërthen vete, shumë profesionist, është kauza për mbrojtjen e familjes. Mbrojtjen e vazhdimisht avokojnë për mirëqenjen e familjeve. Dhe këtu pa prijashtim. Dhe nuk është në regull... Nuk shohë dhe si pasurim, edhe në qofë se ka një subjekt politik ose një koalicion që anon nga një fejët saktuar. Unën e kam thënë edhe një emision tjetër që në grupin ton të antarve apo të deputetve që do të nominohen, do të ketë edhe të atyre që janë katolik, apo edhe të feve tjere të cilë përqafojnë vlerat e njëta në vendin ton. Nuk do të ketë përjashtime. Nuk do të ketë përjashtime për asë këtë. A dhe thirja është publike për gjitha ta të cilët bëjnë të angazhohen në këtë projekt për bashkët. Kusunimi është qështja e sigurisë familjare, qështja e të drejtës së fëmijut për pasur babë dhe nanë, dhe qështet e tjera në vetë vete janë të hapur dhe i bëjnë ftesë publike që të angazhohen edhe të hapur. Kur fola për rastin e atyre çifteve që thonë ne duam të kemi një fëmijë, po që janë gjinisë njëjtë, nuk reaguat. Nuk mund të kenë. Nuk mund të ketë, do të ndalohet. Nuk mund të ketë sot asë një martes. Është me ligjë është ndalume. Nuk e lejon këto. Po, naturisht. Është kundëligjore, aja kërkes është kundëligjore. Po, për momentin. Për momentin, dhe ju gjithmon do të angazhoni që një ligjë tillë të mos kalojë. Absolutisht po. Absolutisht. A di pse, është në kundërshtim. A është kjo mohim i drejtës së individve? Jo, në radhë parë është mohim i të drejtës së një fëmijë që të ketë nanë dhe babë. Sepse me këtë drejtë për drejtë i mohohet një fëmijë që ta thratë që ta thras në emër nanën apo babën. Po dhe primohot një individi qovë burë, qovë grua, që të ketë një fmi. Jo, cilit burë e një grua? Po ja, qiftet që janë të gjinisë njëjtë. Po nuk mund të kënë me ligjën ndalohet kjo. Po ka shtete ku është e lejuashme, ne pra të po diskutojmë. Se ka shtete që e kanë lejuar, ka shtete që janë bërë beteja të ma, shtetet e bashkuarat e Amerikës. Kjo është beteja. Që t'i sarojmë, se ju jeni... Këtë mënyrë të ndikojnë drejt për drejt në mërqenën e asaj fëmije. Dhe për të quar debatin tutje, ju nuk besoni se kjo është cënim i drejtave të njeriut të atyre individve që duan të bënë print, që kam pikpame ndryshën dështë aprejnesht të në studio. Po banalizohet edhe diskutimi, po... Pas nuk banalizohet, si pëse po kur është diskutim normal që bëhet në shtete ku ka lirit, mendimit ka lirit të individit. Kjo është diskutim normal, së po e bëjmë për e të parë, sonte. Këtu mohohet e drejta
e fëmijëve për me pas babë dhe nanë, të të njëjtit, pastaj e keq përdorin të drejtën. Se ato shtetet që kanë adoptuar një listë të tjera,